Përshëndetje shkues të nderuar me debatin e drejt për drejt argument. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 12 prillit kanë aktivizuar makineritë partijake për përgatitjen sa më të mirë të subjekteve politike në garën për të fituar një deputet më shumë. Në këtë periudhë tek bloku politik opozitar shqiptar ka dominuar ideja, iniciativa për bashkimin e opozitës në një front të përbashkët, i përbërë nga Alianca për Shqiptar, Alternativa dhe Devizja Besa. Edhe pse tek opozita ekziston dëshira për të fituar BDI-a në këto zgjedhje, gatishmëria e tre partive opozitare për të bashkuar në një front të përbashkët po has në pengesa të serioze. Alternativa dhe Besa për momentin asnjësi nuk po pranojnë të ulen në një tryezë të përbashkët të bisedimeve. Po, ku do të përqendrohen partitë politike në platformat e tyre në këtë fushatë zgjedhore? Çfarë risi do të ofrojnë ato? Sa platformat do të jetë tërheqëse për votuesin? Cilat do të jenë adutet kryesore të partive, të cilat do të mund të fitojnë këtë garë zgjedhore? Për të gjitha këto tema dhe dilema, në panelin e argumentit, do të bashkëpunoj me të ftuarit e mi. Hasan Jashari, profesor universitar, Shpëtim Latifi, profesor universitar, dhe Xhelal Neziri, analist. Mësafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argumentit. Zoti profesor, fillimisht debatin do të filloj me ju. Thasë që nga shpallja e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 12 prillit, tek kampusi i partive politike shqiptare në Maqedoninë e Veriut, po dominon ideja e bashkimit, të organizimit të një fronti të përbashkët të partive opozitare për këto zgjedhje. Deri në këto momente nuk kemi asnjë rezultat konkret nga ky bashkim. Po, pajtohem me ju se qasje përgjithshme dhe bindje përgjithshme të masat e gjera popullore janë të atilla që e dua një bashkim të partive opozitare, mirë po ne tash mund të kemi një qasje hipotetike, do të thotë flasim prej më përpara, se çështjet e koalicioneve janë çështje jashtëzakonisht të ndërlikuara dhe aty kemi atë që e quajmë ne tërheqje të litarit, do të thotë ajo filozofia dua s'dua, pastaj kushzimi i asaj se kush duhet, si duhet të jetë në listë, cila parti duhet të udhëheqë në këtë njësi zgjedhore, pra kemi të bëjmë me një numër të madh të temave edhe të çështjeve të cillat duhet rumullakohen edhe duhet një farforme të ketë pajtueshmëri nga partitë politike që të arrihet një konsensus minimal. Me qëllim që të kemi një koalicion ashtu të themi të shëndosh dhe shpresdhënës. Duke marrë parasysh faktin se i që tash pozita shqiptare do të jetë një punë jashtëzakonisht e vështirë, duke marrë parasysh faktin se pozita është etabluar aq mirë në pushtet dhe kemi të bëjmë me një numër të madh të administratorëve, të drejtorëve, të udhëheqësve, të njerëzve të cilët janë të paguar mirë, edhe të cilët kanë pat levërdi nga pjesëmarrja e tyre, participimi i tyre në politikë dhe për fat të mirë ose për fat të keq ata duhet të jenë votues dhe janë popullat që është ngulitur këtu. Për dallim nga ajo popullat e cila nuk del në zgjedhje dhe ajo popullat që tenton të ikë për jashtë. Zoti Shpëtim, sipas ju, cili është ai motivi, shkaku kryesor që këto bisedime po hasin në pengesa dhe nuk kemi asgjë konkrete? Unë nuk jam pjesë aty në proceseve të disakt, po nga informacionet të cilat i posedoj, bashkimin e subjekteve politike shqiptare e luftojnë të gjithë. E lufton, mundem me thana, një pjesë e struktura shtetërore, e luftojnë edhe ndikimet e jashtme në Maqedoni. Ashtu quajtura luft hibride. Ne në vitin 2020 shkojmë në zgjedhje si dy etnitete më të mëdhaja, pra shqiptare dhe maqedonët, dhe partitë shqiptare dhe maqedone, dhe nëse doni po të merrni edhe vetë partitë maqedone, për çështjet kryesore strategjike të shtetit ende nuk gjendet konsenzus. Po të marrim çështjet e brendshme,
E po t'i pyesim partitë Maqedone dhe partitë Shqiptare, si e përjetojnë Maqedoninë, partitë Shqiptare dhe populata, elektoratë Shqiptar, do thotë që Maqedonia duhet, do thonë që Maqedonia duhet jetë shtet i dy etniteteve. Pra Shqiptarët janë komb ose entitet shtet formus në Maqedoni. Partitë Maqedone këtë nuk e pranojnë. Në një formë ose në një formë tjetër. Tani ne mund këtu të hasim në dalime mes LSDM-s dhe VMRO-s, gjithmonë VMRO-ja duke qenë ajo më nacionalistja, mirë po realiteti është ky që tentohet në një formë ose në një formë tjetër, mos lejohet, rritet pesha e votës shqiptare, me ata edhe numri i votuesit shqiptar, dhe këtu keni edhe teknikalitet e tjera pastaj, përmes numrit njësive zgjedhore, përmes diskriminimit apo padrejtësisë dhe shkeljes e ligjit që bëhet në atë që quhet barazi e trupit votues në 6 njësi zgjedhore. E kështu me radhë mos të elaboroj. Dhe e treta, që ndoshta është edhe më e rëndësishme, është se një numër i mirë i strukturave, posaçërisht strukturat politike maqedone, janë edhe të ndikuara direkt ose indirekt nga ndikimet e jashtme. Kur po them nga ndikimet e jashtme, gjithmonë duhet të kemi parasysh Ballkanin si sferë e interesit e forcave të mëdha, posaçërisht viteve të fundit me interes në rritje në sferën e ndikimit të Rusisë, direkt apo edhe indirekt përmes Serbisë. Pra ne s'kemi arrit asnjëherë si shtet të formojmë struktura të inteligjencës kombëtare, të cilat para së gjithash do të shohin interesin shtetëror dhe nacional, të cilat do të punojnë në konsolidimin e shtetit me këto dy etnitete, dhe çështja e dytë, e cila na sjell po ashtu, mos ekzistimi i konsenzusit për një çështje shumë esenciale dhe themelore, është çështja e përdorimit të ligjit të gjuhëve. Tani VMRO-ja në mënyrë aktive e refuzon, dhe ndoshta kjo do të jetë një prej aduteve kryesore se si do të hyjnë në kampanjën parazgjedhore, pra duke luftu atë shka është, ose duke ju premtu elektoratit Maqedonas luftimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, si dhe tërheqen nga marveshja e Prespës, ndoshta tërheqen nga marveshja me Bugarin, e kështu me radhë që do të na kthente në një periudhë të cilën e majmë mend në 10-15 veçarin e fundit, si ishte pas një progres në proceset integruese, evropiane, euroatlantike. Pra, këto janë ato ndikimet të cilët e pengojnë spektrin politik shqiptar të bashkohen, sepse është interesi gjithve, po të doni, edhe i partisë më të madhe shqiptare, që në të vërtet ketë një opozitë të fortë, e cila ndoshta do të mund të dhe të fitonte, sepse ajo mund të jetë në të mirën, do të ishte në të mirën e elektoratit shqiptar dhe popullit shqiptar në përgjithësi. Çdo coptim i më të tjeshëm, çdo zhbërje më të tjeshme dhe ullje e peshës së votuesit shqiptar, është në dëm të elektoratit shqiptar. Pra, për atë arsye edhe ne kemi të Bloku Maqedonas dy parti kryesore, ndoshta edhe shumë tjera të cilat janë të parëndësishme për nga pesha politike që e bartin, dhe kemi shumë parti politike shqiptare të cilat ende nuk e dim a cila nga cila është më e rëndësishme, sikur se cila është me 1-2-3% të rejtingut, dikush në një rajon geografike, dikush në një tjetër, duke luftu njëra tjetërën dhe asesi duke tentu bashkohen. Për ndoshta edhe janë pjekur, motiko, po ndoshta tani edhe më shumë, edhe kushtet për, na nuk e di unë, nuk duhet ajo të jetë një parti politike, mund të jetë edhe një lëvizje qytetare, edhe një lëvizje e intelektualve të brengosur, të cilët ndoshta nuk janë të interesuar të vinë në pushtet, të cilat do t'i luftojnë këto fenomene, të cilat kanë për qëllim edhe njerë, po e them, dobësimin e faktorit politik shqiptar dhe votuesit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Zotin Gjelal, nga përvoja e juve, si ndjeka si drejt për drejti disa proceseve zgjedhore. Në prak të shpalje së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 12 prillit, po thuaj se opozita ishte një zëri se do të bashkohet dhe do të korë një fitore të sukseshme. Mirë po, në praktik, po thuaj se kaloj një periudhë goxha e madhe dhe asesi nuk po mund të ullën në një tryezë të përbashkët. Fillimisht, fliteshte për një opozit të bashkuar 4 palëshe,
ku aleancës, alternativës, besës do t'i bashkangjite edhe PDSH-ja, kjo jo që nuk u bë katër panshe, kanë shumë probleme për tre panshe dhe me siguri po mbetet vetëm ndoshta eventualisht në një koalicion dy palësh. Nëse është nga praktika e dimë se është problem, ose zëtë Jashari e dinë edhe më mirë, në mentalitetin politik të shqiptarëve të maqedonisë së Veriut, është problem formimi i koalicionit. Çdo parti dëshiron që vetë shkoj pasi ka matematikat e veta, llogaritë e veta, që nuk përputhen me llogaritë e tjetrit. Dhe apetitet janë shumë të mëdha. Ose është puna edhe kush do ta ketë, kush ta mbaj bajrak në atë koalicion, kush do të jetë i pari në atë koalicion. Pra, asnjëherë nuk ndaj koalicionit mundshëm nuk është qasur nga pikpamja ideologjike, nuk është qasur nga pikpamja e vlerave, çfar vlerash do të përmbajë koalicion, çfar vlerash do të promovoj, çfar zgjidhjesh do të ofroj. Pra, asnjëherë nuk janë këto si pika kryesore që do të debatohen në kuluaret partijake të partive që mëtojnë bëjnë atë koalicion, mirë po është kush do të jetë i pari në gjashin e kush do të jetë i dyti në dyshin, kush do të jetë i treti në treshin. Pra janë, thjesht janë vënë në rast parë për herë të partitë shqiptare, numri të cilët do të ketë një parti e caktuar në listën e përbashkët. Edhe sa deputet do të ketë një parti e caktuar, që është deri diku legjitimi, mirë po është teme dytë bashme. Ajo që opinionit intereson, nuk intereson se që do të ketë në vendin e parë ose dytë, intereson se qëfar ekipi do të ketë, qëfar politike kadrovike në përzgjedhjen e deputetëve do të ketë, qëfar oferte, qëfar do të ofrojë, edhe qëfar është ajo që do të jetë e prekshme për qytetarët nëse kjo parti ose ky koalicion vinë për shtet. Pra janë çështje të cilat janë me interes për qytetarët dhe ka çështje që janë me interes për vetë politikanët. Dhe në vend që të debatohet për çështje që janë me interes për votuesit, këto parti politike imponojnë tema që janë me interes për karrierat individuale të politikanëve. Dhe pse ndodh kjo, mendoj se kjo ndodh për shkak të mungesës së profilizimit të partive politike shqiptare. Ne nuk dim cila parti është e majtë, cila parti është e djathtë, cila është e qendrës. Pra nuk ka të sqarojmë se ideologji do të thot ide dhe ideal. Pra të kesh ide politike dhe të kesh ideal në politikë. Pra të kesh një ideal të bësh vendin një vend si Zvicra, ose të bësh vendin një vend mirë për tjetuar, të bësh vendin një vend ku rinia do të gjej punë, do të marrë rrokë mbi 1000 euro ose kështu me radhë. Pra, ose ta bëjmë zhvendin vend i barabarti i shqiptarëve me maqedonasit, ose pra të ketë një ideal dhe një ide që do të jetë në lëvizje. Mirë po, asaj ide dhe aty ideali duhet pikë spajt të besoj i pari partisë. Dhe pastaj ajo ide të përqohet te votuesi edhe më i thjeshtë, më poshtë në hierarkinë e asaj partie, dhe në atë forme dhe të mobilizohet edhe masa më të mëdha votuesish. Pra, kemi munges të ideologjisë, pra ides dhe ideale, të partit politike, gjë që përmundëson formimin e koalicioneve. Ja ta marim për shembull. Cila parti, qëfar bloku i koalicionit do të formuoheshin, nëse ta zëm, këto partit që i përmendën në opozitë, pra partit opozitare shqiptare, në aspektin ideologjik, do të jetë i majtë, i djathtë apo i qendrës. Dhe si i tillë, nëse ngadhnjen në zgjedhje, me cilën parti Maqedonia do të formojë qeveri, pasi atje janë të profilizuar deri diku, në masë të madhe, mund të them. Kemi të majtën, koalicionin e majtë të udhëhequr nga LSM-ja, dhe kemi koalicionin e djathtë të udhëhequr nga LSM-ja. Dhe tani, nëse kemi një profilizim qartë të partive politike, atëherë në fakt do të kishim edhe një harmonizim pra se të ndodhin zgjedhjet të dy bloqeve etnike. Pra, do të kishim një bashkëpunim pak më intenziv të LSRM-s me një parti të majtë të shqiptarët, dhe do të kishim edhe një bashkëpunim më intenziv të VMRO-s me një parti të gjatë të shqiptarët, ose koalicion. Dhe pas zgjedhjeve nuk do të ndodhshin ato probleme që i kishim ne në vitin 2006, nëse nuk gabaj. Se kjo parti është fituese, apo kjo parti i ptakon ideologjisë të majtë, ose djathtë. Pra, dim rastin që PDSH-ja u fut në koalicion me VMRO dhe PMN në 2006, duke u bazuar në orientimin ideologjik si e djathtë.
Ndërkohë që BDI-ja insistonte që të respektohet parimi fitues me fitues. Mi po, mund të themi se ishin kohë tjera ato. Mi po, tash, kur deri diku janë konsumuar çështjet etnike, ku në radhë të parë kemi problemin më të madh, kemi ikjen e trive, kemi mungesën e vendeve të punës, kemi gjendjen e rëndë sociale të njerëzve, të shqiptarëve. Mendoj se duhet të ketë edhe një lloj profilizimi të partive politike. Dhe mbas të atyre vlerave që do të përfaqësohet dhe promovojë një parti politike, ashtu edhe të bëhen edhe koalicionet. Dhe tash nuk e di si do bëhet koalicioni i ri. Do bëhet mbas të asaj se cilat partia në opozitë, cilat janë në pushtet, apo në çfarë baze do të bëhet, se në mbi çfarë vlerash do të ngrihet ai koalicion. Profesor, në këtë periudhë në prag të zgjedhjeve, po të ofusim edhe momentin psikologjik, a është i mundur harmonizimi i qëndrimeve midis dy kundërshtarëve të them në blokun opozitar, më konkretisht mes Alternativës dhe Lëvizjes Besa dhe PDSH-s dhe Aleancës për Shqiptar? Mund të arrihet ndonjë bashkëpunim? Ka kohë për të zgjidhur gjitha dilemat? Natyrisht se anën që në opinionin publik mbretëron një bindje se nuk bëhet asgjë. Mirë, po ata punojnë. Thot nuk është e thonur që ti lajmërojnë takimet e tyre, nuk është e thonur se direkt ata të takohen çdo ditë. Mirë, po sigurisht ata kanë mekanizmat e vet, partitë politike kanë format e vet të veprimit edhe të bashkëpunimit, edhe komunikim intenziv ka në mes, sa ndëgjoj unë ashtu, në mes të altet, kështu, Aleancës për Shqiptarët, edhe Lëvizjes Besa një anë, edhe një farforme tash Alternativa pak ka problemet e mbrenqme me Lëvizjen Besa, edhe Partia Demokratike Shqiptare, natyrisht ajo ka planet e vetë, tash ta jënë punë të partive politike. Por një gjatë është duhet të kemi të qartë. Këta duhet mësojnë, do të thotë, shumë mësime nga ajo që ndodhi në zgjedhjet e fundit parlamentare, kur ata ishin fitues moral. Mirë, po pastaj u bën humbës të mëdhej si rjedhimi atyre inateve personale, atyre intereseve të vogla, do të thotë, Lëvizje Besa një herë prej pa përvojës o tire humbi një deputet në Gosivarë, se dikush nuk e ka ditë se duhet në shkruhet ankesa, dhe me thamë. Pra, pastaj kërkon dhe disa kushte atë jetë dhe hinë në qeveria, ndaj këndaj kushte të cilët nuk kishin mund të realizojnë shqiptarët, sepse ne duhet të dinë fuqin tonë, asnjëherë, asnjë parti politike shqiptare nuk ka qenë vendim marse. E dim se kemi forcën, edhe natyrisht, edhe ajo është një vlerë e politikanit që të di fuqinë e vetë derisa mund të kërkon, edhe sa ti premton elektoratit, edhe sa mund të realizon nesër kur vjen në pushtet. Ne kemi të qarta këto gjë. Tash, mendoj se këta inate duhet, po që se duhen ata të ekzistojnë, të eliminohen. Asnjëherë në politikë nuk mund të kemi atë që duam. Ajo është një arti asaj që mund të bëjmë, edhe që mund të arrijmë, edhe në këtë situatë, si që janë partijit opozitare shqiptare, vetëm vota e përbashkët dhe një fuqi e përbashkët mund t'i dërgojnë në fitore edhe në ekzistë, ta mbanë të ke një zhvillim të qëndrushëm. Ndryshe, ata po që se nuk edhe një herë mbetën jashta, sidomos këta që janë Besa edhe Aleanca për Shqiptare, dhe me thamë. Këta një ditë, antarësia e tyre do të zhgënjehet dhe do t'ikë, sepse njërëzit kanë intereset e tyre, nuk jetohet prej premtimeve, aje je votën, të je përkrahin, bën një, ashtu të themi, një fushat intenzive dhe donë të përfiton diçka nga jo. Japin votën, japin aktivitetin, edhe kërkojnë të marin. Nëse një kote gjatë nuk e marin atë. Ajo është si puna, ajo psikologjia e fëmive, dhe me thonë, ata frustrohen, ikin, edhe kërkojnë zgjidhje, fundi. Na, njërzit arsitojnë më atë se e japë një partis politike shqiptare. Shumë prej neshe kanë bërë atë edhe kanë ndërgjirë në pastër. O njëra, o tjetra, të gjithë kanë dopsit e veta. Andaj, mendoj se unë, mendimi im është se këta do të jenë të menqur, edhe do të jenë pak vizionare, do të shofin situatën se vetëm të bashkuar mund të bëjnë një shka, sepse kanë një, them një strukturë politike si që është
bashkimi për integrim që është situar 20 vite në pushtet, ka në punës, ka drejtor, ka ministra, ka deputet, ka pare, ka përvojë të madhe politike, ka dije, ka edhe e ka mësua të artin e përdorjes së mekanizmave, përdorjes së dredhive, edhe të asaj të themi të popullin do me thonë të manipulon, edhe çdo kush tjetë në atë pozitë do të shfrizon. Po, zotë i shpëtim, a është domës dëshmëri bashkimi i opozitës, apo është kjo një temë, një ide e imponuar? Unë nuk do të thaje vetëm i opozitës, është domës dëshmëri rritja e peshës specifike politike të shqiptarët. Kush me këtë do të bashkohet, pastaj është çështje tjetër. Sepse ne kemi një bashkim, për shembull bashkimi BDI, PDSH dhe Alternativa momentalisht, mos harroni se këto tre parti janë parti të cilat janë në koalicion në pushtet. Mas zgjedhjeve të prillit, ndoshta ky bashkim do të psoje ndonjë ristrukturim. Pra qoftë bashkimi në opozit ose në pozit, nëse nuk vjen deri te shkrirja e partive më të vogla, që ndoshta këti elektorati shqiptar me kaq votuesa ka pak në Maqedoni dhe në zvoglim e sipër është, sepse përmendja dhe profesor Asani problemin e ikjes një pjesët e elektoratit, kryesisht ati elektoratit i cili është në mosh më të re, e cili do tjetë edhe një kohë më gjatë pjesët trupit elektoral në Maqedoni, dhe si pasoj, pra ky bashkim do t'i bënd të mirë, si që e përmendja dhe maheret, vetë populatës shqiptare. Tani, në këtë kontekst, edhe bashkimi opozitës do t'ishte i mirë. Mirë po, unë dëshiroj të ndaj optimizmin, po duke pas parasysh etimologjin, që nga themelimi e mënyrën e funksionimit të një pjeset mirë të këtyre partive, thell dyshoj që do të arrinë të bashkohen, përshkak se, si që përmendi dhe Gjelali pak më erët, spari, përveç që duhet të bashkohen pra partit politike për nga ideologjia, po ashtu duhet bashkohen edhe për nga kur rrje dhe ajo ideologji, a është autoktone, a ka lindë pra si burimi nevojës së këti elektorati për të zgjidhë një çështje sociale politike të elektoratit, apo është e sponsorizuar prej diku me qëllim mos lejohet bashkimi. Dhe ju nëse e keni një partit atil e cila është e krijuar për të bëhë përçarje, si pritni që të bëhet bashkimi? Unë e përmenda pak më herët çështjen e ndikimit të strukturave. Tani nuk do të them kur gjatë të re, nëse them që nga 92-ta, nga pra pavarësia e Maqedonisë, në të gjitha partit politike shqiptare, ndikimet jo shqiptare kanë qenë prezente. Me gjithë respektin për punën e profesor Hasanit, që unë e majnë menda dhe kur ka qenë zëvendës ministri i arsimit dhe ka kry punën me nderë, po nuk mund të themi për gjithë të asaj kohë që e kanë kry punën me nderë. Dhe fatkeqësia ma e madhe është se gjithë procesi bombastik i cilu paralajmërua i lustrimit të bashkëpunëtorëve, të KODOSH-ve, mbaroi me 5 emra shqiptar të cilët ishin bashkëpunëtor të shërbimeve tuaja. 22.000 persona të ndjekur. Spaku duhet të ketë pas aq përcjellës të këtyre 22.000 personave, që gjithë jemi dakord se edhe pse ka pas edhe nga pala maqedonase të përndjekur politikisht në bazë të bindjeve ideologjike e politike, duhet pajtohemi që shumica e atyre të përndjekurve kanë qenë shqiptarët. Pra, prap duhet të jenë disa mira bashkëpunëtor të cilët edhe sot në një formë ose në një formë tjetër, sepse mundësia e transformimit të ky lloj i njerëzve, bashkëpunëtor pra të shërbimeve informative, është ma e në madhe se aftësia se cilit intelektual tjetër, dhe ai nuk e ka pas problem as njerë të transformuar nga PPD-ja e thershme në PDSH, ose në BDI, ose në Alternativë, ose në Aliancë, ose këtë do një të quni. Pra, edhe LSDM. Edhe LSDM, po, pa tjetër. Ku kanë kalua që? Ato gjithmonë kanë qenë LSDM. Pavarësisht që kanë qenë këtu apo aty, ato prej fillimit kanë qenë, ndoshta ka pas dikush që ka qenë VMRO, po me qenë se LSDM e trashëgoi atë sistem, unë thellësisht besoj se me drejt ju po konstatoni që shumica, shumë ma lehtë kanë pas të kalojnë në LSDM, dhe jo vetëm ata, po dhe trashëgimtarët e tyre. Ka teoria inercionit, dhe më thoni, kalon kretë... Po jo, është teoria e pedigrejës.
sepse po të keni pedigre do të keni malet. Pra, unë ndoshta po e banalizoj pak, po besomni që nuk po banalizoj kur gjo, sepse pra, përveç aty në interesave personalet, ngushta, partijake, të bajraktarizmit të shqiptarët të cilët e përmendi Gjelali, unë po pajtohem, po me gjithë atë, po mendoj që kësaj, po ja plotëson pastaj edhe kjo tjetra, e intereseve të dikuj tjetër për mos leju të bashkot trupi ose spektri politik shqiptar. Jo vetëm të opozita. Ndoshta edhe po të kishim një parti tani shqiptare për momentin në cilën gjendemi, ndoshta, mirë po, ajo parti të ishte funksionale, demokratike, me gjitha nishanet demokratike, pra mos kemi sultan parti, ose lideri cili e ka kriju partin dhe derin vdekje do tjetë, sepse ne kete kemi pas gjithmonë. Gjë që për shembul të Macedon nuk ka egzistu, tani ju do një thoni që të Macedon ka kapacitet matë madhë demokratik për politikë bërje, jo. Në mendoj që problemi që ka ndiku në përçarjen e shqiptarve është sepse ne nuk e kemi pasur asnjëherë në dorë aparatin shtetëror, por nuk e kemi nda shtetin dhe resurset shtetërore njësoj me popullatën maqedonase, po pjesërisht në fajin tonë, pjesërisht edhe me atë që nuk kemi ditë të organizohemi, ndoshta nuk e kemi pasur edhe ndihmën e duhur nga Shqipëria, nga Kosova, ose ndoshta edhe nga miqë tjerë. Këtu përmendi shpëtimi Shqipërinë. Zotri Gjelar, po flitet, po ende zyrtarisht nuk është konfirmuar edhe po flitet se ka do një ide, do një iniciativë nga Tirana zyrtare për të ullur dhe për të bashkëbiseduar me liderët e opozitës shqiptare në Macedoni pas atyre takimeve të sukseshme me partijë shqiptare të opozitës në Luginën e Preshevës. Kur e them këtë iniciativa po bashkëbisedim, në asni bashkëbisedim, në asni dialog nuk mund të ketë diçka të keqe. Këtu e kom para si gjithash, a mund kjo të hapë rrugën e një kritike të vazhdimësis, po të them të platformës të Tiranës për të cilën u akuzua kohë më parë partit politike shqiptare në Macedoni? Ne dhe të bëjmë dalimin midis shqiptarve në Luginë Preshevës, si janë diku 60-80 mijë, sa ka mund informacion, nuk kanë marrë pjesë në regjistrimin e fundit që është mbajtur në Serbi për shkak të revoltës, mos regjistrimit të shqiptarëve që kanë ikur jashtë dhe jetojnë në Perëndim. Dhe duhet bëjmë dallim me shqiptarët në Maqedoni që në bazë të regjistrimit popullsisë janë diku të fundit, 25%, ka zëra që janë edhe më shumë. Pra kemi të bëjmë me dy situatat ndryshme. Pra, nëse në Serbi shqiptarët atje përbëjnë diku 0.01% të popullatës përgjithshme, në Maqedoni kemi 1/3 ose 1/4 e popullsisë që janë shqiptarë. Kjo nuk kupton se kjo popullatë shqiptarë, kjo popullë shqiptarë këtu në Maqedoni, ka kapacitet që të ketë edhe pushtet, edhe opozitë. Pra, nuk është pakic që të varet realizimi drejtave tyre vetëm duke marë pjesë në institucionës më pushtet. Ta ka kapacitet të barabar me etnin tjetër shumic, pra me etnin maqedonase. Dhe duke qenë si të këtio, edhe deklarata e Tiranës, po edhe qasja, si të temi, patriarkale e Tiranës ndaj shqiptarëve, jashtë kufive, vetëm kur bëhet fjalë për intereset të ngushta politike në Shqipëri, mendoj se është një nënshmim për vetë elitën politike. Unë që nga nënshkrimi deklaratës Tiranës, kam dalë, kam thënë qartë që bëhet fjalë për interesa partijake si të politikanëve në Tiranë, konkretisht të kryeministit e Tiranë, po ashtu edhe interes i kryeministit aktual Zoran Zaev që formoj qeverin, po edhe interes i liderit BDI-s zotit Ali Ahmeti që të ketë një shumic me cilën do të marrë pjesë në qeverin e re. Atëherë në basë e jam keq kuptuar për këto deklarata, pasi kishtë një ofori folklorike edhe patetike mund të them për atë deklarat, mi po, ja jemi dëshmitar që ajo kishtë një qëllim caktuar, u përdor për një qëllim caktuar dhe ajo deklarat më nuk eksiston. Dhe tani,
Mendoj se ajo që u bë në Preshev është mirë, pasi ato janë një pakicë e cila duhet të strukturohet dhe si e tillë të arrijë të realizojnë të drejtat që i meritojnë në bazë të gjitha konventave ndërkombëtare. Dhe po tani është dilema, a duhet se këtë ta bëj Kosova, si shtet i cili kufizohet me atë pjesë. Ajo pjesë ka qenë pjesë e trungut të shqiptarëve të Kosovës. Apo duhet se ta bëj Shqipëria. Se kemi dy shtetë. Kishte reagime të kryetarit të PDSH-s së Luginës Preshevë, zotit Ragnim Mustafa, i cili thotë, a mos legjitimohet ky intervenim i zotit Cafaj, Gjergj Cafaj, ministri i jashtëm, në përbashkimin e një force ose disa forcave politike në një koalicion me listën serbe që e bën Vučić në Kosovë. Pra, ka shumë dilema për këto operacione politike të cilat i ndërmerë Tirana zyrtare, e të cilat mund të interpretohen si të mira, të dëmshme, apo me anë negative, apo pozitive. Në po, mendoj se ka anën pozitive që është bërë në Luginën e Preshevës. Pasi atje kemi shumë pak votues, e atë shumë parti. Në Maqedonia ka nevoj bashkimi i spektrit opozitar shqiptar? Po, ka nevoj. Ka nevoj pasi edhe në zjet e fundit, që ishin presidenciale, kishin një loj koalicioni opozitarve. Ishte Alianca për Shqiptar dhe Lëvizja Besa, që dollën me një kandidat për bashkët. Dhe tash, nëse këto dy parti nuk kanë pjekurin politike, që të vazhdojnë këtë koalicion, mendoj se do të ishte një loj nënshmimi që dikush nga jashtë t'i bashkoj dhe ose t'i detyroj që të bëjmë koalicion. Ta koalicioni nuk bëhet me detyrim, koalicioni bëhet me mirëkuptim, mirëbesim dhe bashkim të platformave, vlerave, ideve, kështu me radhë. Pra, është mirë që ka dikush prapa perdes që punon për një koalicion t'il, mi po do t'ishte për mua personalisht, t'ishte në nënshmue se nëse ministri jashtëm Gjergj Cafaj, për t'bilte në shku, dhe në të fonte ja erdhe unë këtu, edhe i bashkova liderët që ta. Dhe të jashari në aspektin sociopolitik, a ka nevoj shoqëria jonë për një vizion të ri politik? Mund kjo të bëhet me daljen si përfaqet të subjektet të reja politike, apo dhe me shkridjen e disa partive politike ekzistuese në një subjekt politik? Natërish se duhet të rishirtohen politikat e deritashme, programet partijake të partive politike, duke unisur nga jo se shumë gjëra po të nërishojnë aqë shpejt sa që partit politike po mbetën ashtu të njëta. Neve në kujtohet këtu Zotri Gjelali e përmendi dhe vitin 2006, atëherë kishim një situatë ku partit politike, disa partit politike vepronin si ato akingjit Ismail Kadaresa që në veprën e ti kështjela, që plaçkitnin, shkëtronin, dhe me thonë nga to formacione gjismë legale, gjismë ilegale, ushtarake, që hinën në zjedhe kishte vrasja ndaj këndej. Ajo pun të është ma nuk shkon, thot që në shpërsu edhe regulativa ligjore, edhe monitorimi, dhe thot, ndërkombëtar, edhe pjesmarja transparenca politike e pjesmarsve në votime, edhe ashtu vendimarsve është mëj madhe, dhe natyrisht se nuk mund të presim më që partit politike të dalin edhe në programe me qifteli edhe me diçka tjetër që popullata do të thot të merat e ashtu si se japin ata. Pra populizmit i ka artë fundit, tash problemi partive politike dhe platformat e tire partijake duhet të orientohen drejt asaj se si për shembull të krijohet një ambient i mirë fillt që njerëzit të cilët punojnë të kenë paga më të mira. Çështja e dytë është, si të krijohet një ambient i sigurt se si njerëzit të cilët punojnë, do të thotë, të promovohen në vendin e tyre të punës. Do të thotë, një farforme të respektohen. Ne kemi një situatë ku në universitetet, për shembull, nuk zbatohen ligjet. Ka që njerëz që nuk e intereson ligji, ka kuptim, s'ka kuptim, dhe me thonë, a i vendos se kësi të trajton ligjin. Dhe thonë, mos flasim për ato institucione ku kemi shtresat të punëtorve industrialit të cilët nuk e njofin ligjin, nuk e njofin të drejtët e tyre. Pasaj,
kemi një çështje ku komunat shqiptare duhet të fuqizohen edhe në aspektin materialo-teknik, edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektin e zhvillimit të qendrueshëm. Ne dim sa e kemi forcën në pushtetin qendror. Ku janë paret, kush i bën punët e paguara mirë, kush i bën punët e paguara dobët. Ne i dim ato gjëra. Ku është kapitali, do të thot, financiar, si qarkullojnë, do të thot, ja, parat, ashtu edhe të ku shkojnë. Ne jemi dore e dytë, dore e tretë, dhe ta. E vetëmja mundësi, e vetëmi ventile, ashtu freskue, si cili mund t'i gjallëron edhe mund t'u jep një forcë, lëvise, a popullatës shqiptare, këtu në Maqedoni janë komunës shqiptare. Fatkisisht, komunës shqiptare janë të ngulfatura nga pushtet mbajtësit, qoftë tonë, qoftë tjetër, qendror, të cilët një farforme, ja, investimet i dërgojnë në, përshkojnë në komunat, në vendet qera nuk vinë atje ku duhet. Ne kemi patë raste, për shembull, që deputet tonë që kanë qenë, ashtu të themi, inventiv edhe hulumtues në kuvendin e Maqedonisë që nxirrnin të dhëna se, për shembull, fondi i sigurimit shëndetësor për një person në shtip pagun, ja, 1.270 denar, kurse për një person në Tetov 920 denar. Me thonë, ja ku është diskriminimi. Pra, të krijohet një ambient i mirë fillë, ku do të kemi atë konceptin e barazis që e thot John Stuart Mill, që njërzit të shofin se janë të barabart, kanë drejtim të barabart. Dhe në atë formë ne do të krijojmë një ambient të mirë fillë për jetesë, edhe njerëzit nuk tentojnë që të shkojnë për shembull ta lënë shtëpinë këtu, ta lënë punën këtu, edhe shkojnë më një herë të paguajnë qira në Gjermani 700-800 euro. Ne biseduam me zotin Xhelalin kur vinin këndej se ata janë iluzion, dhe të gjithë ato njerëz që shkojnë atje do të ndeshen një ditë me iluzionet e tyre, domethënë. Mirpo, atëherë do të jetë vonë. Kurse ata politikanë të cilët mendojnë edhe punojnë në atë formë, nisën nga jo prismë se të bëjmë sa më tepër shtëpi, të bëjmë shtëpi deti, të bëjmë shtëpi atje malore, të bëjmë këtë, të bëjmë atje, edhe mos mendojmë për shtresat e gjëra popullore se kam vështirë, se njerëzit ikin, ato nesër do të ngelin vetëm, dhe me ta. Edhe atëherë do të jetë vonë për të gjithë popullatën pikë së pari, por edhe ata nuk do të gjejnë veten. Do të shpëtim se ka probleme serioze dhe të shumta në vend, ajo nuk diskutohet. Duke u nisur nga kjo, sipas vlerësimit tuaj, mendimit tuaj, çka mendon se çka duhet të dominojnë në platformat e partive politike për zgjedhjet e parakohshme parlamentare, edhe pse deri më tani shumë pak nga ato platforma po shpalosen në opinion, me siguri se po ruajnë në kohën e durë dhe të prezantohen. Pa tjetër, me fillimin e kampanjës edhe do të nisë në shpalosje e platformëve partijake. Tani ajo që ka duhet dhe ajo që ka do të ofrohet, unë mendoj që do të jetë pak e ndryshme. Ajo që ka do të ofrohet do të jetë ajo që ka jemi mësuar në të shohim edhe gjatë cikleve të kaluara zgjedhore. Po e flasë kryesisht e kam fjallën për partijit më të mëdha, duke përfshi pra dhe partijit Maqedonë dhe partijit Shqiptare. Do të jenë pjesë prapë, po them, ajo populizmi të partitë Maqedonës, se kush është patrioti më i madh, kush është rathari, kush e ka shitë emrin, kush është për NATO e kush është kundër NATO-s, kush është pro-Amerikës e kush është pro-Rusisë. Në fakt, ajo që ka do duhet të ofrohet, me qenë se janë zgjedhje parlamentare, zgjedhje të përgjithshme, disa gjëra të cilat duhet të bëhen paraprakisht për t'i ofru tani platformë gjatë zgjedhjeve. Ne po ta marrim raportin e Pribes, ndoshta mbi 90% të gjërave aty që duhet të bëhen në periudhën e kaluar nuk u bën. Ajo çka më spaku mundën ta bëjnë partitë politike dhe përsëri nuk e bën, është hapja e listave zgjedhore. Pra, le të jetë fatosi i fundit në listë, po qëse popullata e voton, fatosi do të bëhet deputet, nuk do të bëhet ai tjetri. Edhe kjo nuk u bë. Pra, kjo të tregon se ende nuk ekziston nga dishmëria të partitë politike në Maqedoninë të Veriut, të
të ofrojnë qytetarëve atë që ata e dëshirojnë, sepse ata dëshirojnë pra të zgjedhin në mënyrë të drejtë për drejtë përfaqësuesin e tyre nga zona e tyre. Unë nuk kam parë ndonjë anketë ndonjëherë të bëhet në historinë e këtij shteti që popullata shprehet kundër kësaj ideje. Pra nuk duhet të zgjidhë deputetin, le ta zgjidh partia. Tani ajo ashtu funksionon. Ajo çka duhet të ofrohet kryesisht elektoratit shqiptar, dhe këtu e kam fjallën a për partit Macedonase, sepse ne kemi LSDM në cilë tani apelon edhe të votu si shqiptar, sepse në ciklin zgjedhor para prak i mori prej 50 dhe rinë 70 mi vota, letë janë sa dojnë, ato 50 mi nuk janë pak, po dhe ashtu edhe në zgjedhet presidenciale, është ti garantojnë spari sundimin e ligjit, pra eliminimin e diskriminimit, se unë jam dakord që ne kemi edhe diskriminim në baza sociale, pra gjithmonë i varfri e ka më vështirë të ballafaqohet me një institucion se sa i pasuri, qoftë në spitale, gjyqje, policie, gjithkund, mirë po që ekziston diskriminimi edhe në baza etnike, po ashtu është evidente, nuk duhet më tepër të hulumtoni, shkoni vizitoni burgun, e Shkupit, do të shifni se sa përqend është ndoshta institucioni vetëm ku shqiptarët janë të përfaqësuar më lartë se sa 25%. Përsëri, sepse tani derisa po flas më kujtua një dokumentar i kësaj shtëpie, po jo i këtij edicioni, që doli me një hulumtim gjoja shkencor se te shqiptarët ekziston ai elementi kriminogjen. Pra ne ende e kemi diskriminimin institucional, nxitjen bile dhe të urrejtjes, ndaj dalimeve, e dalimet në rastin konkret janë edhe dalime etnike. Pra, problemet tona, në realitet, nuk janë të mëdhaja dhe nuk janë të pasgjithshme. Ne i kemi ba problemet që duke nështë mëdhaja dhe të pasgjithshme, sepse po të analizojmë edhe si geostrategji, ne gjendemi në kontinentin Evropës. Jemi shtet jashtëzakonisht i vogël për të zgjidhur problemet shumë shpejt. Për disa ditë ose javë do të jemi pjesë e NATO-s. Së shpejti ndoshta do të nisim me negociata për bashkimin evropian. Pra ne e kemi të domosdoshme të tregojmë kapacitet demokratik si shtet para se të tentojmë të integrohemi në strukturat evropiane. Unë javën së ardhshme do të udhëtoj për në Ruanda, në një mision të shkurtër me një projekt në bashkëpunim me ambasadën amerikane. Në Ruanda po ta analizojmë historinë e dallimeve etnike atje. Macedonia është rast jashtëzakonisht qesharak dhe i vogël. Pra atje në para vetëm dy dekadave, ngjashëm sikur ne që e kishim konfliktin armatosur ose luftën e Kosovës, kishte 1 milion viktima brenda 100 ditëve. 1 milion vrasje, që po ta marrim mesatarisht, çdo ditë nga 10.000 veta janë vrarë. Tutsit me Hutut. Hutut me Tutsit, po. Pak ma herët isha në vizit në Sri Lanka, po ashtu për një konflikt ndër etnik i cili atje zgjati 29 vite. Po ashtu atje u zgjodh. Dhe ato as nuk janë në sferën e interesit të politikës së jashtme evropiane, ndoshta nuk janë po ashtu as në sferën e interesit të politikës së jashtme amerikane. Forcat e brendshme politike që arritën të zgjidhin problemet, të zgjidhin konfliktin armatosur. Sot Ruanda është shteti me ekonomi me rritje më të madhe në gjithë Afrikën. Është e quajnë Singapori i Afrikës, me investime në teknologji, në arsim, në sistem shëndetësor. Konfliktet ndërretnike janë me ligjë të ndaluara, do më thonë edhe gjuha urrejtjes është me ligjë të ndaluar. Dhe po të analizojmë tani këto dy raste, dhe konfliktet dhe çfarë përmasave kanë qenë dhe si kanë arritë të zgjidhet. Çështja e Maqedonisë do zgjidhet shumë më shpejt dhe shumë më lehtë. Mjafton të kemi vullnet politik dhe struktura politike të cilat do të jenë të afta për ta bënë një gjë të tillë me premisën që do të parandalohen paraprakisht ndikimet serboruse në Maqedoni që tani kemi prezente. Ne si vetë kemi po ashtu edhe zgjedhje në Serbi, dhe sipas gjitha parashikimeve, pra partia e Vučićit pritet edhe atje të fitojë. Po që se fiton kjo parti, do të nisë të implementohet një plan, një ashtu quajtur plani për ndikim në 4 shtete që janë Macedonia, Mali i Zi, Bosnia dhe Shqipëria. Pra, ky ndoshta do të ishte plani më i rrezikshëm
i cili më shumë ti tangon nga shqiptarët, sepse ka të bëjë edhe me çështjen e ndarjes së Kosovës. Dhe unë edhe një herë po shpresoj që kjo ky mos interesimi viteve të fundit që e kemi pa nga faktori ndërkombëtar që po e quajmë ne, që në realitet gjithmonë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shkak se intereset individuale të shteteve të veçanta antare të Bashkimit Evropian nuk janë unanime dhe të njëjta, pra për atë do të kisha shprehur një rezervë, po nëse e përjashtojmë Gjermaninë, tani Britania e Madhe dhe nuk është zyrtarisht e Unionit Evropian, kur do të arrijë më vesh, është çështje teknike. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një angazhman më të madh në këtë rajon për të na ndihmuar ashtu siç na kanë ndihmuar të bëhemi pjesë e NATO-s, për të siguruar sovranitetin dhe integritetin territorial, po ashtu të na garantojnë, na ndihmojnë, pra ne të mundemi të arrijmë spari atë barazin etnike, sundimin e ligjit, gjitha drejtat e barabarta dhe shtresat e varfra të kenë mundësi pak më të mirë për një standard më të mirë jetësor, mos ta kërkojnë ardhmërinë dhe fatin e atyre gjetur. Zotin Gjeral, para se t'ju pyesë çka pritni nga platformat e partive politike, desha t'ju pyesë a është më njerëzore, thuhet se është shumë më njerëzore që partitë politike së pari të japin një llogari dhënje para votuesit për atë çka e kanë premtuar në të kaluarën dhe pse nuk është realizuar, se shpesh na ndodhë në shumë cikle zgjedhore kemi riciklim të ofertave, të premtimeve të njëta të cilat asnjëherë nuk janë realizuar. Kjo me siguri vlen për partitë që janë në pushtet. Po. Partitë që janë në pushtet nuk mund të japin të njëjtin premtim që e kanë dhënë para 4 viteve ose në 2016. Tash mund të ketë arsye time 1000 se pse nuk është realizuar ai projekti premtuar, mi po kanë harxhuar më atë kredin për ta premtuar edhe një herë. Ajo që pritet të jetë si ofertë në përzgjedhje, pra kur them për partitë në pushtet, kanë fjalën për të gjitha partitë në pushtet, pa marrë parasysh që janë të mëdha apo janë të vogla, pasi të gjithë ndajnë të arriturat, meritet për të arriturat bashkë, mi po i ndajnë edhe dështimet. Në sfer. Nuk mund të arriturat të përvetësojnë, edhe pas taj dështimet nuk është dështimi im, është i Zaevit ose i Mickovskit. Pra, kam fjallë për gjitha partitë politike shqiptare. Pra janë temat që atë nuk do të mund, ato do të premtojnë, me pa nuk do të mund të ndërtojnë kauza bi premtime të cilat ose mbi ide të cilat veçmë kanë dështuar në mandatin e kaluar ose në mandatet e kaluara. Pra, unë pres që kësaj radhe temat që kanë të bëjnë me marrëdhënie ndëretnike të mos të dominojnë fushatën, do të ketë tentime nga partitë politike që sërish këto temat jenë në kulmin e agendës, në kulmin e debateve, për shkak se kam përshtypjen se partitë etnike shqiptare sikur vetëm në këtë sferë dëshirojnë të debatojnë, vetëm për këtë sferë dëshirojnë që të flasin, ndërkohë që në terenet që kanë të bëjnë me zhvillimin ekonomik, me zhvillimin e bujqësisë, me profesionalizimin e institucioneve, departizimin e tyre, me rritjen e kualitetit në arsim, në shëndetësi, besoj se u duken terene ku edhe nuk dëshirojnë që të luajnë, por edhe nuk dëshirojnë që të përmisohet atje situata, shkaku i shfrytëzimit të këtyre resurseve për interesat të ngushta partijake. Pra të punësojnë njerëz në baza partijake, që më pastaj edhe të ose të angazhojnë në baza partijake, që pastaj të punësojnë të njëjtit në këto sfera që i përmenda. Mirë po, ajo që duhet të kjetë parasysh, është fakti se afër 50% e votuesve shqiptarë, në Maqedoni, jo vetëm shqiptarë, pa e Maqedonas, atje mund të jetë një përqindje më e vogël, janë të papërcaktuar, ose nuk dalin dhe votojnë. Nuk dalin pasi nuk kanë motiv pse të votojnë. Nëse dhënja e votës bie në nivelin e interesit konkret personal, nuk mund të gjithë të motivosh me oferta pune. Administrata ne kemi qartë se më nuk ka administrata kapacitet që të pranoj punëtor të ri. Duhet të ndodhë e kundur ta. Duhet të lëshojmë punën një pjesë e madhe administratorve në kuadrë të reformave në administratë që kërkojnë nga Bruxelles.
pra do të ndodhë një procesi kundërt nga jo që ka ndodhë e më tani. Ku do të punësohen të ri? Do të punësohen fabrika. E të shfar do të premëtojnë? Do të premëtojnë zhvillime ekonomikë. Nuk mund të punësohen të ri të gjithë në administratë, nuk mund të punësohen të ri të gjithë në administratën e gjyqeve, ose të qeverisë, ose sekretariat për implementimin e marrëveshjes së sotit. Ne do të orientohen partitë politike se si të bëjnë plane konkrete, sinqerta, dhe të besojnë po atyre planeve, jo të tipojnë sa përsyje faqe, që veç të thonë, ja, ne e patëm ofertën, ju nuk e votua. Pra, të bëjnë planet të cilat janë të besueshme për vetë ata njëherë pikës parë, dhe pas të bindin e elektoratin, se ja, ne kemi plan që komunën Likovës, që është një loj uskriqi midis koridorit 10 dhe 8, të bëjmë një zonë të lirë ekonomike, ku do të sjellim investitorët nga, nuk e di, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Evropa, nga Kina, ose ku e di ku. Të bëjmë një program i cili do të ketë dy komponente, do të ketë afate, dhe do të ketë burim të mjeteve buxhetore, ose mjeteve nga grantet, të cilat do të përdorim për implementimin e ati projekti. Pra ne kemi projekte kështu, premtojmë, ose si shkishim rastin edhe në Kosovë, që do të bëjmë bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, do të bëjmë lekun këtu valutë të Kosovës, premtime populiste. Mendoj se këto premtime populiste ne shqiptarët e maqionisë i kemi kaluar pak më herët. Dhe tani, ajo që kërkohet, është zhvillimi ekonomik, zhvillimi i buqësisë, për shkak se kemi pologun ne, kemi edhe shumë pjesë tjera të cilat janë resursë për zhvillim bujqësor të mirëfillt, mirë po që nuk shfrytëzohet shkaku investimeve në bujqësi. Nuk kemi sistem të ujitjes pik pas pike. Pra nuk kemi asnjë parakusht themelor për zhvillimin e bujqësi. Nuk kemi subvencione, nuk kemi korporata bujqësore. Kemi ne probleme që janë afatgjate. Pra si që është problemi kualitetit në arsim. Arsim fillore të mesëm. Ja profesori është tu, janë dy profesorët, le të regojnë se si është dalimi i studentve që kanë qenë para 10 ose 15 viteve, e si është sash. Pra, ne kemi rënje drastike të kualitetit në arsim. Rezultatet e gjitha testimeve ndërkombëtare, PISA, Maqedonia dhe Kosova janë të fundit. Po nëse e marim Maqedoninë si Maqedoni, zëtë Jashari ka qenë dhe zëvën së ministrë, evaluimi që është bërë i shkollave, nga në inspektoratit për arsim, shkollat në gjuhën Shqipe janë të fundit në listë. Mos flasim për shëndetësi në pjesën tonë. A ne dhe të mendojmë, partit duhet të ofrojnë, në jo ne, se ne nuk ne veç mund të japim kështu ide, partit duhet të mendojnë se si duhet të përmirësojnë kualitetin në arsim, dhe si duhet të përmirësojnë kualitetin shëndetësi. Si këto janë shtyllat e një popull. Zoti Jashari, këto të shembuj konkret që i përmendi Gjelali janë evidente dhe janë reale dhe po jetësohen për fatë të keq në jetën tonë të përdiqme. Po, sa partit politike shqiptare janë të gatshme që përveç që të ofrojnë program dhe para zgjedhor, sa ato duhet të kenë edhe do një strategji të menaxhimit të realizimit të atyre premtimeve konkrete që i japin? Fatkeqësisht, do me thonë, kemi parti politike këtë që përmendi Zoti Gjelali, që bajnë për shumë në sferën arsimit një universitet që s'ka asë një të punësu. Dhe të atë universitet, ashtu të themin, mbretëror, nuk guxon të hi inspektori i arsimit, do me thonë, pra nuk mund të ketë kontrol shoqëror, mekanizmat e kontrolit shoqëror nuk mund të hin të zbatojnë ligjet në atë universitet. Fatkeqësisht kjo është një realitet që kemi në mjetet e informimit, kemi ndëgju ato debatet me inspektorin andej këndej me ato vlerësimet e ti, gjë që është një fatkeqësi dhe një turp kombëtar, do me thonë. Tash, cilët janë ato interese, të atin e profesorve edhe të atin e politikanve, ajo është pune e tyre. Mirba, është një gjë e cila e ndalon, do me thonë, që të bisedohet për kualitetin e arsimit në gjuhë shqipe në Republikën e Maqedonisë. Çdo diskutim, çdo debat për kualitet, ki fakt që e përmenda e bën të pavlefshëm, do me thonë, e kthen në një absurd. Kjo është teoria absurde. Çështja tjetër që tema që kemi këtu për shembull shëndetësia, ajo është e rëndësishme për qytetarët. Nuk flasim tua për shqiptarë, për maqedonët. Ne dimë se në çfarë kushtesh për shembull unë nuk e njoh Kumanovën, e kemi shpëtimi këtu,
Po ndetofe, në Gosivarë, këmë batë rastin, ashtu të më shpesh, të kemë rastin, të jema që jemë në spitale, mund vjen keqë për ato mjeke dhe ato infirmiere, që mundohen të bëjmë punën me nderë, me thëmë qëfar kusht e shpullojnë. Tash, anë tjetër e pacientve, dhe me thëmë. Po pacienti mund shkon 2 dit, 3 dit, 4 dit, 5 dit, 10 dit të ri, mirë po, duhet me ndojnë edhe ato mjek, ato motër medicinale, ato personel që e kam vend pune. Nuk mund të api një cigare dikun jashtë, nuk mund të api një kafe prej njerëzve, prej tolovis, prej lokaleve të ngushta, prej mos pasjes së kushteve, edhe ata japi maksimumin që të bëjnë diçka, dhe me thonë që të gjimde njerëzve. Pra, platformat politike duhet të punohet edhe për këte që njerëzve të ofrojnë kushtet të mirëfillta për jetesë. Nuk ikin të rritë pse vetëm është rroga e dobët, vetëm pse nuk trajtohen në vendin e punës ashtu me respekt, do thotë ka mbretër mbi ata, ka shefat të mbrapsht, nuk ikin vetëm prej atyre fakte, nuk ikin prej papunësisë, ikin prej një numri të madh të faktorëve, të lovisë në komunikacion. Përmendi Ruanda, do me thonë. Për me në Ruandën, unë kom qenë disa herë në Indi, dhe me thonë tre herë. Tetova i gjason, do të thotë një lagje të keqe të Deli, dhe me thonë ku rrugës mund të gjejë çdo gjë, prej qenve, tufave të qenve dhe nuk ka transport publik. A mund një qytet sot universitar mos ketë transport publik, ku njerëzit ndalen ku duhen, dhe me thonë, ku kalujnë rrugën, tash flasë edhe për popullata. Pa e shikuar shenjat. Ku njerëzit, do të thot, nuk kanë rregulla loje, nuk i zbatojnë rregullat e lojes, njerëzit, po nuk i zbatojnë edhe pushtet. Po që se teoria, gjithë menaxherët thonë, ka një teori, po që se e shojmë poplin që të jetojnë në kaos, ai do të jetojnë. Prandaj ekzistojnë mekanizmat e kontrollit shoqëror, shtetëror, që i ven në përmendur Zvicrën, që ven rregulla loje të cilat është kondite sine qua non, do të thonë kush pa të cilin nuk mund bëhet një shoqëri qytetare. Ne jankojmë Evropës, pse s'ta pranon? Po, unë kam dëgjuar prej profesorëve, për shembull, në Universitetin e Zagrebit, ku isha atje për disa ligjërata, që thonë, ju jeni fal, ti je si ne shofish, se një jef gjëra. Mirë po, ju atje jeni arabi, më thonë. Ku? Çdo kush sillet si don, ku ka kaos në komunikacion, ku s'ka rregulla loje, ku s'ka, do të thot, vizion si të nesërmi jetohet sot për sot, ku njerëzit janë të veshur në mënyrë laramane, edhe shtojnë edhe disa gjëra tjera që ne duhet tash mos kapim për fjalët e tyre. Mirë, po ne duhet që ja bëjmë një pyetje vetes. A jemi për Evropë apo jo? Do t'i shpëtim, zdo menë se dhe në këtë fushatë zgjedhore nuk do të mund të anashkallohet asë antarësimi i vendit në NATO, në BE, po përën si gjithasht dhe du të pyse, sa do t'jetë sfiduse për qëndrimi partive politike në aspektin ekonomik? Se cila parti do t'a ketë aspektin ekonomik në platformën zgjedhore, mos të dyshojmë në të, po sa partit pastaj do të japin llogari në bazë të asaj platforme, është krejt diçka tjetër. Unë jam dakord që çështja ekonomike ndoshta është një nga problemet kyçe të Maqedonisë dhe mos përparimit si shtet dhe mirëqenia sociale. Mirë po ne edhe në periudhën e kaluar pak kemi bë, po të analizojmë programet qeveritare. Nuk po flas tani për programet partijake, sepse në një qeveri gjithmonë kemi koalicione të më së paku dy partive, e shpesh herë shumë më tepër. Ka pas periudhën e kaluar mbi 20 parti kanë qenë pjesë e koalicionit qeveritar. Pra, programi ekonomik, si dhe çdo pjesë tjetër e programit të një partije politike mbaron në momentin kur arrijet marrëveshja e koalicionit.
sepse në atë marrëveshje të koalicionit ju keni bërë negociata dhe keni arritur se jo një pjesë të programit tuaj partiak të shndrojnë në program qeveritar. Dhe tani mos është më rëndësi programi partiak është programi qeverisë. Sepse mund keni parti të cilat koalicionojnë, të cilat në planin ekonomik kanë programe bile për përcaktime të ndryshme dhe të kundërta. Për shembull, çështja e tatimit personal. Ne kemi sot parti në pushtet, të cilët kanë promovu program partijak të ndryshëm, pra parti të cilët e kanë promovu tatimin e shesht, për dallim prej partijës tjetër, LSDM, se cila ka promovu tatimin progresiv. Tatimi progresiv është tani pjesë e ligjit. E mora këtë vetëm si shembull për të pa pse nuk u japin partijit më të vogla shumë prioritet programit të tyre ekonomik, duke u thirë se duke ditur, pra, sepse se nesër kur të bëhet koalicioni, programi ekonomik do të jetë çështje për cilën do të merren vesh për 5 minuta. Për atë çka e tha Gjelali pak më herët se megjithatë pra ajo çka duhet të jetë prioriteti partive, sepse ne në botën perëndimore e dim që partitë e vogla për çështje ndoshta minore, siç është çështja e tatimit, përsëri po e marr këtë shembull, nuk arrin marrëveshje për të një koalicion për shkak se ato besojnë që ky përcaktim i tyre i bën që të jenë unike dhe të dallohen prej partive tjera politike. Po ta analizojmë tani ekonominë tonë, ne e shohim që rritja është jo e dëshirueshme dhe larg mesatares së shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Maqedonia duhet të ketë rritje më të madhe se sa mesatarja e shteteve të bashkimit evropian, për të tentu një ditë që të arrijë nivelin e shteteve të bashkimit evropian. Pra ne me rritje 1.5, 2.3 ose 2.7, asnjëherë nuk mund të arrijmë standardin të cilin e dëshirojmë. Dhe në anën tjetër, prap klienti kryesor i mallrave, i punëve, i harxhimeve, pra shpenzimet publike janë numër 1, 3.9 miliard dollar, është buxheti i Maqedonisë për këtë vit, për vitin fiskal 2020, pra harxhuesi kryesor në shtet prapa shteti. Kjo ja pamundson sektorit real, sektorit privat, që tjetë konkurus, e tani nëse i analizojmë edhe interesat personale dhe private të eksponenteve të caktuar individual në pushtet, të cilët janë ndoshta aty vetëm për të zhvillu biznes për kompanitë e veta të cilat paraprakisht i kanë privatizu, e di profesor Hasani se privatizimi në pjesën më të madhe në Maqedoni u bë viteve 90-ta dhe mbi 90% të atyre kapaciteteve shtetërore u privatizuan dhe dihet se ndurë të kujt janë. Le të dim se ne në realitet pak po shohim efekt të qytetari i varfër, të qytetari mesatar, shans për t'ju përmirësu kualiteti jetës. Pra jo vetëm që shërbimet e shtetit, si që është u përmenden arsimi, shëndetësia dhe aspekti social, po edhe vetë sektori privat tani është në pozitë pa barabart për të ba punë dhanës, sepse nuk mund të luftoj shtetin si punë dhanës, i cili me gjithatë është punë dhanës i cili ta garanton vendin e punës, ke mbrojtje më të mirë me ligjë, është fështirë në ngelesh pa punë, rroga është e garantuar, sigurimi shëndetësor i këtil apo i atil është i garantuar vizavi sektorit privat i cili fështirë këtë e ofron. Po të analizojmë tani me rajone, për sëri del që rajonet me komunat të populluara me shumicë shqiptare, papunësia është jashtëzakonisht më e madhe. Unë kam rast edhe në për disa komunat të Maqedonisë lindore, si që është Vinica për shembul, atje praktikisht po thuaj se papunësia është zero. Është e pa mundër të gjeni person të pa punë për të punësuar. Bile, tani disa prej këtyre fabrikave të cilat janë hapur me tërheqje të investitorve të jashtëm, unë jam dakord që këtu kapitali privat vendos, mirë po, mos të harrojmë se kapitalin privat e tërheq shteti. Dhe shteti, si ditin Vinic me një popullat, me një numër më të vogël popullatës të tërheq, atë shumë fabrikat banë, ose në Shtyp, ose në Provishtyp, ose ku i dijon, dhe mos mund asë një kapacitet industrial ose prodhus, po qoftë edhe një kooperativ bujqësore, funksionale, cila do të funksionante në një komunë të Likovës, ose në ndonjë prej komunave të Maqedonisë Perëndimore. Pra,
20% ndoshta është papunësia në Maqedoni. Po ta marrim tani strukturën etnike, do del që te popullata shqiptare papunësia është shumë më shumë se 20%. Këto janë ato çështjet të cilat partitë shqiptare kryesisht duhet kenë kujdes. Llogaridhënia para elektoratit mos të jetë në 4 vite kur janë zgjedhjet e përgjithshme. Po të bëhet më shpesh, po llogaridhënia jepet edhe atëherë kur kërkohet. Pra mos pritet vetëm partitë të japin llogaridhënie, sepse ne po t'i lëmë ato ndoshta sot japin kur. Edhe vetë sektori civil, pra edhe mediumet, edhe shtresa intelektuale, po e quaj, shtresa intelektuale mund t'jetë secili me një vedije qytetare dhe përgjegjësi qytetare, të kërkoj pra llogaridhënie nga të zgjedhurit e tyre më tepër të kërkoj llogaridhënie për atë se çka bëhet, jo një herë në 4 vite, po vazhdimisht kur i jepet mundësia. Zotri Gjelal, a do të kenë vështirë partitë politike në fushat parazgjedhore të flasin për reformat e domosdoshme në gjyqësor, në drejtësi, duke pasur parasysh skandalet që e karakterizuan përfundimin e mandatit të kësaj garniture qeveritare? Mendoj se në drejtësi është një problem kyç që gjeneron shumë probleme të tjera. Si në aspektin e diskriminimit etnik, partijak, mund të themi, religios, është një gjenerator edhe problemeve në ekonomi, që kanë bëjnë me integrimet, vokimin e integrimet. Pra, reformimi i sistemi drejtësis është vënë edhe si, prioritet urgent, edhe nga ana e bashkimit Europian, i cili nëse hapen negociatat, në bazë të metodologjisë vjetër, pra me 35 kapituj, 2 kapituj për reformimin e gjyqësisë, pra 23 dhe 24 do të jenë të para që do të hapen. Pra është dera nga ku mund të futesh brenda një shtëpi për ta rinovuar. Pra nëse nuk ka reformim mirëfillt të sistemit gjyqësor, nuk besoj se mund të ketë reformim edhe të sferave tjera të shoqërisë dhe shtetit. Ajo që pritet nga partit politikë është që të ofrojnë zgjidhje, pra kemi propozimin e BDI-s për vetting të sistemit të Shqipërisë, mund që të njëjtën gjë ose një format ndryshme ta propozojë edhe në parti tjetër ose ta përkrah. Pra edhe reformimi i gjyqësorit do jetë temë bazike. Pa jo ku ishim te sfera ekonomisë. Pra unë prapë dyshoj se partitë politike seriozisht do të meren me problemin e papunësisë. Dyshoj nga shkaku se nuk shoh eksponent në radhët e tyre që janë ekspert fushave ndryshme. Pasi edhe backgroundi personal i një politikani do të thotë shumë nëse promovon një ide ose një propozim për reformë në një sferë të caktuar. Pasi nëse dikush promovon një strategji për zhvillimin ekonomik të cilë vendet të reja të punës, normalisht që personi bartës i këti dikasteri brenda një subjekti politik duhet qëtë një njëri kredibil i fushës. Dhe unë dyshoj se do të qasën seriozisht, për shkak se sërish do të këthejmë në fillim. Nuk kam profilizim ideologik. Pra, kur ishim të tatimi shesht. Pra, tatimi shesht është tatimi që i favorizon njerëzit e pasur, në farforme, biznesmenët, dhe është qasje gjathiste. Pasi gjathistët e gjatha dëshiron të fuqizoj njerëzit biznesmen që i quen sukseshëm, që sa më shumë zgjerojnë kapacitetet e tyre dhe kështu të zvoglojnë papunësin, pra në përmjet tyre. Qasje e partive të majta është e kundërta. Pra qasje e partive të majta imbron punëtorët, klasën e mesme, socialdemokracia, pikërisht. Pra imbron pikërisht nga njerëzit të cilët i quajmë ne biznesmen, pra të klasës lartë shoqërore. Pra i mbron format ndryshme, nëpërmjet tatimit progresiv, i mbron nëpërmjet rritjes së subvencioneve sociale, ndihmës sociale, i mbron nëpërmjet përforcimit të mekanizmeve të mbrojtjes së drejtave të punëtorëve. Për zonë, ne kemi raste shumë në gjitha trojet tona që shkalla e lartë e papunësisë është edhe rezultati i faktit që punojnë sistemi ne në zezë, pra pa u lajmëruar në end, pa u paguar kontribute për atë punëtor. Dhe nuk ka një sindikat ndër shqiptarë që do të dalë të flasë për këto diskriminime
të hatashme të punëtorëve shqiptar që ndodhin. Kemi punëtor shqiptar që punojnë 12 orë në ditë për 250 euro. Dhe askush nuk del të flas asnjë fjalë se si diskriminohet një punëtor shqiptar që detyrohet punojë 1 orë e gjysmë për një rrok më pak se minimale. Pra, kemi shumë tema të cilat unë dyshoj se partitë politike edhe në këtë fushat do t'i trajtojnë ashtu siç duhet. Prandaj sërish do të tentohet që temat e marrëdhënieve ndërtnike të jenë kështu më aktuale. Aty do të përplasen më shumë, kush e ka bërë gjuhën, kush e ka bërë gjuhën, që nuk dëshiroj ti nënvlerësoj si tema janë imanente. Pra tema e drejtave kolektive dhe drejtave individuale janë si tema nëse do të kemi të ham bukë, ose nëse do të kemi të pim ujë, ose të fitim ajër. Pra janë aja e nevojave të qytetarëve. Nuk ne kemi edhe nevoja tjera. Me që jemi edhe në fund të emisionit, një pyetje të përbashkët për të tre panelistët. A mendoni, a vlerësoni se ka ardhur koha që në zgjedhjet e parakoshme parlamentare partitë politike të garojnë me figura të reja, me kuadrot të ri, që janë të gatshëm të përballen me sfidat e reja dhe të mos na përsëritet praktika e kaluarës që disa mandate kemi deputet të njëjtë, ministra pothuajse të njëjtë, thjesht të vjen një frym e re. Me qenë se u drejtuat nga unë që po e marr drejtën i parë për përgjigje. Jo a priori, jo gjithmonë unë do të përkrahja që gjithmonë partitë të dalin me fytyra të reja. Po vetëm do të vlej rregulli që ata bartës të funksioneve publike, të cilët kanë qenë të suksesshëm, ta mbajnë pozitën të cilën e kanë pas, ose ta avancohen në pozitë. E tani fakti që kemi pak të atili, bje që unë me gjitha të do t'isha për fëtyra të reja. Qëllar? Po unë presë që dhe dalin edhe partit politike dhe dalin me fëtyra të reja, përshka këse kemi edhe ndryshim të realitetit në cilën edhe bëhet politika, ose funksionon sfera publike. Kemi zhvillim tekniko-teknologjik që natyrisht se ata që nuk arrin që t'i kapin trenet e reja dhe në fakte dhe i shkel koha, kështu që nuk besoj se disa fytyra të vjetra të cilat kemi mësuar t'i shohim vite me radhë skenën politike do të jenë. Nuk do t'na mungojnë. Po do t'i thrasim me siguri të bashkëbisedën. Unë do të bëja thirrje këtyre të rinjve që në partitë politike forumet të rinore që të kërkojnë vetingun e këtyre të vjetërve në partitë politike dhe që t'u krijohet hapësirë atyre që të vinë në sipërfaqe të dalin. Vetëm edhe një përgjigje shkurt, ju lutem, sa që po afrohen zgjedhjet, aq po nxehet atmosfera politike e debateve dhe çfarë fushate pritni mes subjekteve politike? Mendoj se të ne, të gjitha fushatat janë shumë të zgjata. Se marrim 2006, 2008, sidomos që ishte fushat shumë që kishte edhe të vrarë, patjetësisht. Më pas kemi pasur disi më tjeta, mi përsërish ka pasur debate për plasje të tash, pra mi disë oponentëve politikë. Besoj se njëta do të ndodhë edhe tani. Dhe nëse kemi një ekipim në koalicione të partive politike, dhe që kemi dy bloqe, ashtu në të samë të mëdhaja janë bloqet, aqë më të mëdhaja do të qenë edhe për plasje. Pra të kemi një luft të ashpër për pushtet, po unë shpresoj që kjo luft, kjo betej, themi, të jetë në suazat të normave, edhe ligjore, po edhe etike. Dishpëte? Unë vërtet mendoj që Maqedonia e Veriut në këtë kuptim e ka arrit një stadium tjetër të zhvillimit demokratik dhe skenat jo demokratike të dhunës, të presioneve direkte të cilat bëheshin në të kaluarën, deri diku janë të te kaluara. Unë jam i vendosur që përsëri do të tentojnë partitë të shfrytëzojnë edhe strukturat edhe institucionale edhe aparatin e tyre për të ndikuar deri te votuesit, po megjithatë gjithë kjo të përfundoj me një notë të zgjedhjeve fair, demokratike dhe të lira, sepse Maqedonia për herë të parë do shkojnë këto zgjedhje si shtete anëtare e NATO-s, dhe kjo do thotë që edhe përgjegjësitë tona tani janë më të mëdha edhe para vetvetes edhe para komunitetit ndërkombëtar, dhe prezenca edhe e vëzhguesve të jashtëm si gjithmonë do ta bëjnë punën e vet, që të garantojnë zgjedhjet janë të lira, incidentet individuale nuk janë të përjashtuara, apo nota e përgjithshme nuk guxon të jetë ndryshe përveç se kaluset. Si është ari?
Naturisht se do të ketë që si për herë do të thotë, do të të ndose situata, mirë po presë që të jenë zgjedhjet lira, demokratike dhe të qetë. Zoti Gjelan, Zoti Shpëtim, Zoti Jasani, ju faleminderit për pjesëmarrjen në argument. Faleminderit për pjesëmarrjen. Shkuas të nderuar, ndoqët dhe debatin e drejt për drejt argument, ku bëm fjalë për përgatitjet, platformat dhe gjithë atmosferën politike në prag të fushatës parazgjedhore për zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 12 prillit. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.